jemi sërish bashkë këto në Lulisht të Mbuqaj, ku vazhdimisht po ju sillim këshilla rreth kujdesit të luleve. Përsëri do të jem unë Lorentina dhe për këtë javë kemi zgjedhur një lloj mjaft interesant. Është fjala për llojin fuksia. Ja, kjo është lloji fuksia e cila në gjuhën e popullit njihet si lule vathi për shkak të pamjes së lulës të cilën e ka si një lloj vathi e cila është përbërë nga dy kombinime ngjyrash. Në pjesën e poshtme i ka sepalet të cilat duken sikur petale me ngjyrë të bardhë, kurse në pjesën e sipërme i ka lulet me ngjyra varësisht prej varietetit. Do më thënë, kjo është një vazo e cila është kombinuar me dy ngjyra që zakonisht klientët ton i preferojnë këto kombinime. Ekziston në ngjyra të ndryshme, ku këtu i kemi të ekspozuara ngjyrën vjollce si dhe ngjyrën pembe. Do më thënë, e kombinuar me dy nuanca. Këtë lule mund të mbjellni në për vazo, sepse është një lule e cila lëshohet të poshtë, do më thonë është një lule e cila lëshon degët në pjesën anash dhe duket shumë bukur si në balkone ashtu edhe në terasat tuaja. Për mbjellje si gjithmonë përdoret substrati i cili i përmban të gjitha materjet e nevojshme për zhvillimin e lules. Edhe kjo lule si lulet e tjera kërkon materje organike për të zhvilluar sa më mirë. E largojmë nga vazoja në të cilën gjendet aktualisht. Siç po e shihni, domethënë sistemi rrënjor është mjaft i zhvilluar. Kjo lule është ujitur së fundi dhe edhe po vrehet nga dhëjo të cilën ajo e ka. Dhe me thënë, kjo loj mbjellje që po e bëjmë sot, është vetëm një zëvendësim i vazës aktuale në të cilën gjindet. Dhe me thënë, kjo gjindet në një vazët të cilën mund t'a gjeni në lulishtën tonë, mirë për të bërë të duket edhe më bukor, e kemi vendosur në një vazët dekorative që mund t'a vendosni në kopshtin tuaj kudo. Kjo lule kërkon se çdo ditë, varësisht nga temperaturat, sepse gjithmonë klientët mendojnë që duhet jetë një orar fiks për ujitje, mirë po nuk është ashtu. Gjithmonë duhet shikuar pjesa e dhejot. Dhe me thonë, në këtë rast, si që pomë, ishte dhejo shumë i lakësht, kjo bim nuk ka nevoj për ujitje, as tani pasi e kemi mbjellur, por as për ditën tjetër. Ka ujtë mjaftushëm. Në ujitje gjithmonë edhe ka ndikim edhe temperaturat, për arsye se varësisht çfarë temperatura ka në ambientin e jashtëm, atëherë bëhet ujitja. Por pasi që tani më jemi në stinën e verës, është e preferueshme domethënë që të bëhet ujitja gati se çdo ditë, sepse ka thatësi dhe mund të shkaktoj që bima të mos zhvillohet normalisht. Mas tjetër e përkujdesit e kësaj luleje është që t'i largohen, do më thonë, lule që i përfundojnë. Duke i larguar lule që i përfundojnë, atëherë mund të nëzisim edhe zhvillimin e luleve të reja. Do më thonë, sa më shumë lule, aqë më bukur do të duket kjo lule. Pra, për sot kishim llojin fuksia, shpresoj t'ju ketë pëlqyer dhe juftojmë që të na ndeshni prapë javën tjetër, ku do të jeni sërish këtu në Lulisht të Mbuqaj. Nga unë Lorentina, mirëmbeqje.